Evropa dhe Britania e Madhe mund të vendosin një flotë prej 120 avionësh luftarak për të shmangur raketat ruse dhe për të mbrojtur hapësirën ajrore të Ukrainës kundër Vladimir Putinit. Sipas mediave britanike, plani i mbrojtjes i njohur si operacioni Sky Shield apo mburoja e qiellit do të shohë avion luftarak nga forcat ajrore evropiane dhe ato britanike që të formojnë ato që quhet zonë mbrojtjese integruar ajrore. Dhe objektivi do të jetë kundërshtimi i agresionit rus në Ukrainë, duke përfshirë sulmet me rakete lundrimi dhe sulmet me dron. Zona integruar e mbrojtjes ajrore do të mbulojë 3 termocentralet bërthamore operative të Ukrainës dhe infrastrukturën kritike në krahun perëndimor të vendit, duke përfshirë qytetet e Odesës dhe Lvivit. Megjithatë, ai nuk do të mbulonte pjesën lindore të Ukrainës për shkak të frikës së një konfrontimi të drejtë perëndimor me Rusinë, një akt që do ta zhyste botën në kaos. Shefët e mbrojtjes dhe strategët ushtarak sugjerojnë se plani mund të ketë ndikim më të madh ushtarak, politik dhe socio-ekonomik se 10.000 trupa toksore evropiane, raporton The Guardian. Plani u hartua për herë të parë në fillim të luftës në 2022 nga ish-pilotët e forcave mbretërore ajrore të Britanisë së Madhe dhe ekspertët ushtarak në bashkëpunim me Ukrainën, por ai nuk mori kurrë dritën jeshile. Ndërsa SBA duket se po tërhiqet nga mbështetja e saj për Ukrainën, planet për të ringjallur operacionin mburoja e qiellit po shfaqen sërish. Përpjekja evropiane vjen pasi lufta e Ukrainës mori një goditje të rëndë pas përballjes historike të Trump dhe Zelenskit në zyrën ovale. Trumpi i zemëruar ndërpreu furnizimet me armë për Ukrainën dhe ushtria e Ukrainës po përballet tani me një nga sfidat më të mëdha të saj që prej fillimit të luftës, lufta pa mbështetjen amerikane.